Një i Burgosur i cili ishte i shtruar për arsye shëndetësore në spitalin e Burgut në kryeqyteti ka dhënë fund jetës mbrëmjen e sotme duke u vetvarur. Viktima është 39-vjeçari Ajet Sulkaj nga Berati, i cili së fundmi kishte jetuar në patos të Fierit. Bëhet e ditur se Sulkaj ishte dënuar me 20 vite burg për vrasje. Policia ka nisur hetimet rreth ngjarjes, gjithsesi bëhet e ditur se dyshimet janë se 39-vjeçari i ka dhënë fund jetës për shkak të depresionit. Ajet Sulkaj, 39 vjeç, nga qyteti Beratit, është vetvrarë sot në ambientet e spitalit të Burgut. Ai ka përdorur çarçafët e spitalit për të vrarë veten. Burimet e një raport bëjnë me dije se Sulkaj ka tentuar disa herë për të vetvrarë, por në të gjitha rastet është shpëtuar nga mjekët e spitalit. Një ndër arsyet që mendohet se ai ka vrarë veten është depresioni. Mësohet se Sulkaj është i përfshirë në një vrasje të ndodhur në Berat në trazirat e vitit 1997.